Federata e Shaut ka gjetur një mënyrë originale për të organizuar kampionatin e Shaut për fëmijët e shkollave 9-vjeçare. Organizatorët kanë zgjedhur sheshin Liria në Durrës, tashmë të rikonstruktuar, për të vendosur tavolinat dhe tabelat e Shaut ku kanë marrë pjesë 14 ekipe me shahistë të vegjël. Gjithashtu, këtë eveniment sportiv kaq të rëndësishëm e kanë ndërruar me pjesëmarrjen e tyre dy nga emrat më të spikatur të Shaut shqiptar, mjeshtri i madh Fatos Muça dhe mjeshtri ndërkombëtar Ilir Seitaj. Ata kanë zhvilluar simultane me një numër të konsiderueshëm pjesëmarrësish, e cila ka përfunduar natën vonë, e që është ndjekur nga 10 transport dashës dursak. Këtë aktivitet në natyrë ka përshëndetur edhe kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako. Bashkia e Durrësit ka mbështetur dhe do të vazhdojë të mbështesë të gjitha sportet, por sportin e Shaut e kemi pak më për zemër, për arsye sepse këtu krahme është një mjeshtër i madh, Fatos Muça, njeriu i cili ka ngritur lart emrin e Shaut, jo vetëm si kampion, super kampion i Shaut në Shqipëri, por edhe në arenën ndërkombëtare. Kampionati i Shaut për fëmijët e arsimit 9-vjeçar organizohet në Durrës për të katërtin vit radhasi dhe u shoqëruar edhe me valle popullore të interpretuara nga grupi baletit të Durrësit. Ai u ndosh nga 10 qytetarë, të cilët ka ditë që kanë nisur të gëzohen hapësirave që ofron sheshi i madh i qytetit.